Ligji pra shikon 7 vjet e kosur, në këtë rast, do të kemi parasysh që nuk mund të përcaktohet thjesht duke lexuar ligjin, sepse janë disa rrethana të cilat merren parasysh në rastin konkret dhe do të duhet të jetë detyrë gjykatës që ta përcaktojë shifrën. Po, po vajza hyn tek veprat me rrezikshmëri të lartë. Jo do si do. Ndërkohë niveli i gjyqtarit duket i frikshëm në mënyrë se niveli i gjyqtarit e qep punë thotë atë ta qep vendimin. Fatkeqësisht. Dhe ndërkohë thotë vajza ka shprehur dëshirën të rrimë me ty, pra personi vet pra është matur, më the apo jo? Po. Atëherë fëmijët pyeten kur të arrin një moshë mbi 9 vjeç, pra pyeten për nëse duan të qëndrojnë apo jo me dhe merret parasysh vullneti i tyre, ka shpytur dhe ka caktues se s'bën, por luan një rol, luan një rol të konsiderueshëm në ndarje. Sigurisht, pastaj kur ato bën mbi 16 vjeç, pastaj mbi 14 vjeç, ndryshon historia sepse fillojnë edhe kanë një vendosje më të kanë mendimi i tyre është pothuajse përfundimtar. Përfundimtar. Unë nuk e di moshën e vajzës, se di moshën. Ka përshtypjen që do ketë qenë e vogël. 9-14. Jo, do të thonë tash më ndjeni, po 9-14 besoj do ketë qenë plus minus. Nuk informohemi dot sepse ky është element. Mbi 14 do ishte pothuajse vendimtar mendimi i saj për qëndruar me nënën ose jo. Edhe gjyqtari do kishte shumë pak diskrecion për të vendosur ndryshimin përveç në raste ekstreme. Po si nivel gjyqtari nga ISAP? Atëherë, duhet të them këtë, do të thënë që këtu ky rast nxjerr një problematikë që është e njohur, por njerëzit sa më shumë shohen, më shumë binden për atë thellësinë dhe seriozitetin e problemit. Fatkeqësisht, gjyqësori ka edhe të tjerë të kësaj kategorie, në kuptimin edhe të nivelit, por edhe të etikës në ushtrimin e profesionit. Nuk ka, po flas vetëm në etikën e ushtrimit të profesionit, por edhe në komunikimi, ishte komunikimi, ke për gjyqtar kur një dikush bën mbrojtën janë Facebook. Domethënë, më mjafton vesh kamera në sallë gjyqit, ti je sigurt që do konstatosh një gjë që e cila është e patolerueshme kur ta mendosh që pak minuta më vonë ai gjyqtar do marr vendim për jetën e një personi. Dhe kjo ndodh rëndom. Kjo ndodh rëndom, ë? Kjo ndodh në mënyrë të llahtarshme dhe edhe për sa i përket nuk është vetëm puna e eurove. Komunikimi është një komunikim për njeriu të rëndom fare. Korrupsioni si ta dhe sa i mirë, ne të korrupsionin tashmë e dimë dhe vetë gjyqësori, antarët e gjyqësorit e pranojnë që është një fenomen i hapur gjerësisht. Por kur ky kombinohet me element të kësaj natyre, ku abuzivizmi e merë formën më të shumtuar dhe më ekstreme negative, pa dyshim që kjo bën më të rëndë situatën, sepse po flasim për një funksion i cili synohet që